Ja respektoj çdo kujt mendimin e vet ose komentin e vet. Pëlqim e kom shprej që i kom për Juvin. Ma shumë edhe kom thonë shumë herë që jam ma shumë i fokusum në loj. Se sa me dalë në pjesën e dashnis ose me buat qift ose me mu lidhë diçka. Ta shumë i jashtë ndodhë. A për mrenda jam ma i fokusum në loj. Se sa me mu buat qift ose me ranë dashnisha. Ne kemi disë Bardhe, a je prek diçka këto ditë prej Juvet? Jo, zbesoj që jo më prekën. A je prek, a jo? Kemi patu fol me djam diçka. Se di, ndashta mos më kujtohet. Ke thonë që nuk më varna prej kërkujt. Për? Luj vet, jom hi vet, kom e dojnë vet. Unë e kom thonë shumë herë, unë e kom thonë edhe Juvin në bëgët. Edhe jom hi hen edhe njëri tjetë. Kom hi vet, kom e lujt vet, edhe do t'al vet. Ja, që ndodhë mes neve dheve, pritët shofët. Tu, mrena shpis nuk ka shansa me ndodhë diqka, apo thua shtë? Nuk thonë kur, kur. Nuk thonë kur, pëlqimi edhe afrimiteti nga ana ime, me kardin njësoj, sa për lidhje kam thënë që në fillim, edhe e them prap që unë nuk du të vazhdoj lidhje sepse mund të keqkuptohet. Edhe nga jashtë mund të keqkuptohen, edhe nga banorë sepse që kanë keqkuptu gjërat, akoma pa ndodhë lidhja. U, Juve, sa personat kanë thonë kështo, e janë të fejum. Jona, këmë thonë, ma shumë jomi i përgjësumë. Nuk i di atë korë. Jomi i përgjësumë të lojë. Ne kemi lënë që njësë ta bëjmë jashtë dhe mund të hedhim një hapë më shumë edhe do më përqente shumë që ta njithja bardhë njashtë sepse është ta mamë qunë. Mun vjen shumë mirë që jeni përshtatë shumë mirë me njëni tjetrin edhe ju uroj veç të mirat në të ardhmen. Prof, patë më shtu diska? Mirë më njës, prof. Mu ajo qka nuk mu ka duke sinqer deklarimi dhe më dhonë në klip që ka pëlqim për Katarinën. Masi ka ardhë këtu ka bisedu me mu tha une nuk ndërhyjnë pëlqime tjera. Mandej të tëtë Juve në fillimisht ka dalë me mu edhe me Kenin ka hunger book jashtë kur këta ju në konë të hunger book mrena. Kam dalë jashtë, kam ka përshë. Veshtë akry mendimin, o dhla, si ndërhynan mendim, po lenin të fuën, o dhla, a ju ndërhynan mendim, po lenin të akry mendimin, po lenin të akry mendimin, po lenin të akry mendimin. Juve të ljutëm, po e dëgjojme dhe profën qka ka me shtu. Edhe... Ka dojnë ka unë gërbuk jashtë me ty edhe me Kenin? Nuk ka unë gërbuk të mrena me tjertë, po ka dojnë me mua edhe me Kenin ka unë gërbuk jashtë edhe kimi bisedu edhe me Kenin për këtë pjesë. E qka do me thonë kjo prof të jutëm? Ajo qka më ka bu për shtypje, ajo qka më ka bu për shtypje, ajo pjesa gjelozis, kur unë ju më përafru me dikon këtu, tha tipje përafru është asaj, në tonë, këtonë, edhe tjetra... Unë me ndoj që Juve është të e përdojrë Bardhin edhe Kenin për lojën e vetë, sepse Juve e din ku shënë protagonistët këtu në këtë 13-she, edhe ku shpivoton publiku edhe ku shidon publiku. Kaqë. Unë një vetëm një protagonist a ishtë profesori artista. Mi thonë Azemi që nuk së mund me më keqë përdojrë kur kosh, jo veç Juve, po asë kosh, edhe pëse kom pëlqimi, njësë mëj me pas debata e nominoj, së ma një, kaqë. A më mund dhe... Me dhe përdojnë ha, ka me nga tregu. Kur kosh këto? Që ta mirëm. Po edhe një që Juve më konë këto. Po të premtojnë, nëse ndodhë diçka për më shumë, mes në të dyve se kemi diskutu që nëse do ndodhë i për seriosisht i do jeshtë i ftuar ndasë. Mirë, koa do nga tregoj të gjitha të vërtetat? Sakt. Sakt.